Me rastin e 70 vjetorit të ekzistimit të ansamblit Bajram Shabani, gjatë vikendit janë takuar kryesia e tanishme dhe ish kryesia e mëparshme që së bashku të fillojnë përgatitjet e monografisë aktiviteteve për gjatë 70 viteve. Ish kryetari Recep Shaqiri dhuroi fotografi të aktiviteteve të këtij ansambli që nga viti 1945 deri më 2005. Parasisht se si vjeta 70 vjetorit, edhe shoqëria e Bajram Shabani është një prej shoqërive më të vjetra në Maqedoni, sipas asaj të dhomave se janë. Kështu që tanë viti prej tashit të filloni pregatitjet që kur t'vjen e koha ma let të kaloni, të përballoni, se nuk është let të kremtohet një jubilej. E pra të arsye unë tash si ato fotografi që i patën në ekspozit, vendosa t'ja jap kryesisë së re Bajram Shabanit, edhe t'i dëshiroj punë të mbarë, edhe sukses edhe shëndet gjithë anëtarëve, sepse kultura është një gjë që identifikohet kombi dhe kulturë, me anë të kulturës identifikojmë kombin edhe kombin për Kumanovën, çdo kur është prezantuar, shoqëria ka dhënë aq kontribut sa ka mundën, edhe kemi prezantuar kulturën kumanovare, edhe kemi dëshmuar se Kumanov jetojnë shqiptarë. Kjo është ajo e cila shtini mua që brenda kohës të përpunoj këtë ekspozit, ashtu dhe t'ja dorëzoj kryesisë së re. Ndërka që nga ana tjetër, kryetari i ansamblit të Bajram Shabani, Dritan Ramadani, falenderoi ish kryetarin dhe ish anëtarët për kontributin e dhënë në këtë shoqëri dhe për ruajtjen e arkivit të saj. Unë e konsideroj një festë të madhe për shoqërinë kultur-artistike Bajram Shabani këtë ditë. Shkaku se edhe ne si gjeneratë më e re, po edhe gjeneratët të tjera pas nesh, do të kenë një brumë me të cilën gjenerata dhe matutje do të krenohen me punë dhe aktivitetin e aktivistëve dhe dashamirësve të kulturës, ku shoqëria kultur-artistike Bajram Shabani ka qenë një kandil i mirë i kulturës shqiptare në Kumanov. Sot ne po përpiqemi, po mundohemi që këtë kandil ta bëjmë një llampë të madhe e cila po ndriçon gjithandej ku marrim pjesë, ku prezantojmë bashkëqytetarët tanë thjesht kulturën shqiptare kumanovare. Drejtori artistik Ilir Latifi dhe koreografi Mustafa Bibi theksuan që me rastin e 70 vjetorit do të përgatiti një program të pasur artistik. Unë e deshta të falenderoj të gjithë ata që kanë kontribuar për shoqërinë kultur-artistike e Bajram Shabani prej vitit 1945, që tash po bëhen 70 vite. Dhe i falenderoj muzicianët e Kumanovës, të cilët kanë kontribuar ata shumë në këtë lami, që më besuan unë si drejtor artistik, që të punoj me orkestrën dhe këngëtarët dhe vallëtarët. Shoqëria kultur-artistike Bajram Shabani ka marrë pjesë shumë në festivale ndërkombëtare, të cilat kemi korrur shumë suksese të mëdha, me valle, këngë. Prej tash ne duhet të fillojmë përgatitjen për 70 vjetorin e ansamblit Bajram Shabani, me këngët dhe vallet, mendoj se deri ka maj apo qershori do të hapi koncertin për 7 vjetorin e shoqërisë kultur-artistike Bajram Shabani. Duke i falenderuar entuziazmit të madh, orkestra është në nivel shumë të duhur, vinë kur para festivalit përgatiten, ushtrojnë, orkestra e kemi kompletuar, grupe vallëzuese edhe më parë ka qenë kompletuar, kryesia poshtë është angazhuar dhe me një punë të tillë besoj se në të ardhmen kemi me arritë edhe suksese më të mira dhe me siguri që na pret një punë shumë e madhe për 70 vjetorin e shoqërisë, e themelimit dhe ekzistimit të shoqërisë tonë. Duhet ta shfaqim një program ashtu solem dhe madhështor, duhet të angazhohemi dhe besoj se do të dalim kësaj pune fazë pas.